Ka ndonjë afat kjo fushat, zoti Piraj? Ne, kure kemi filluar fushatën, kemi qenë të vedishëm se për një vit, dy nuk bëhet asgjë, sepse kanë kaluar mbi 20 vite që njerëzit në verbale kanë bler, dhe fushatën tonë të ta vazhdojmë dhe kemi menduar që duhet ndoshta se paku 5 vite të punojmë në këtë drejtim. Po nuk është qëllimi jonë vetëm të mos blenë Kosova, ne qëllimi jonë është të mos blenë trojët shqiptare dhe shqiptare ku do që janë dhe diaspora. Dhe kemi shumë në grupin tonë njerëz të cilët janë edhe nga Shqipëria, Macedonia, nga jugu i Serbisë, nga Malizi, nga diaspora të cilët na janë bashkë në gjitë, edhe ata kanë filluar të i refuzojnë produktet serbe për t'i blerë. Dhe kjo është një gjë e mirë, sepse nuk po kërcënohet nga Serbia, vetëm Kosova, po kërcënohet Shqiptaria, i lutem.